Lidhe me Boll kanë fol ta, ka dalë se unë jam këtu. Tash u hi baba këtu. Unë unë mendoj që duke pa nivelin që thash edhe më herët të sistemit të shërbimit të tani serb, me një farë forme metodologjinë që ata funksionojnë në këtë fazë, i kanë mbet në sistemin e vjetër. Shihet shumë qartë komunikimi edhe i personit të infiltruar. Mm. Nderum ku thotë për telefonin tim fëmija që të lujnë ka pak, llogarite çfarë shërbimi ki edhe çfarë personi kanë të kyçur në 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 me një akt caktu për shembull kur ballafaqohet me mua personalisht. Ta marrim shembull vetëm. Domethënë me një farë forme e kemi shumë lehtë me zbërthy elementin e BIA-s, çfarë do veprimi që mundet me marrë për shkak që Nuk kanë update, nuk kanë arrit mu me mu fut në teknologji. Ne kemi sot teknologji të përgjimit të sofistikuar. Sheulli din shumë mirë, po s'u do me fol. Jo, më që tash kallzoj, veç mos të mbesim me emna, se më tregoj. Jo, s'ka nevojë. Po, jo, s'ka. Ki elemente të përgjimit në distancë 200 metra, 300 metra, po kon fare në prezent në në ambientin e lokalit. që ne i kemi pa dhe praktiku me një farë Me kort bombës, a? Po. Edhe po du me thonë që elementi taktik, Serbia është e dorëzuar në elementin e teknologjisë sa i përket përgjimeve. Unë ma shumë e shoh për shkak të elementit teknik të përgjimeve. Që se ko ka dhe Tim Shkupi këtu edhe Milazimi, unë vetëm për arsye se kjo është çështje shumë e ndjeshme, po. edhe çështje që ka të bëjë me, me sigurinë Me sigurinë kombëtare, po, po edhe me sigurinë teme personale. Po. Unë po e them vetëm një çështje. Merr aprovimin tem. Ne po, e, po mora aprovimin. Besoj që ma ke dhënë. Okej. Ë ë para një kohe të caktuar, para disa vitesh, ë e kom marrë një detyrë nga një shërbim i fuqishëm ë që të zbuloj disa gjëra që kanë të bëjnë me veriun dhe me veriun e vendit tonë. Dhe në këtë proces të angazhimeve të mia e kom krye një obligim për shtetin tonë. Po tash kur po flas kështu, ë se ky kryeministri ka ardhur me na thonë o të bash. Mm. O mos e bëni me to, po. mos bëni me to. Ë Instituti jonë, ku unë jam drejtor e këta kam kryetar bordi, po na kena edhe anëtarë të tjerë aty, ka krye çështje shumë të fuqishme atdhetare për këtë vend. Për shembull? Po për shembull sa që kesh një prej një prej qëto që kesh tregue që ne kemi arrit të futemi edhe deri te deri te terroristat. ë S'pjallo kombin as kombësinë as po po deri te terroristat të cilat i kemi inçizue dhe ja kemi sjellë organeve të sigurisë të Kosovës ato inçizime me orë të tëra. Ë kjo që tha Milazimi që janë të sofistikume, po ju them që vërtet ne kemi ë ne shteti jonë, se jo na. Ne na që si aspekt po do të thonë. Kena po. kemi mjete të jashtëzakonshme kjo si po. të të faleminderit prej Amerikës edhe prej Zotit që na kanë ndihmuar shumë. Kështu që në këtë aspekt jem kogja kogja ma përpara se se Serbia. Serbia është e vërtet ka met në në, në disa qarqe me çikërka. Në ato që e tha me çikërka. e, sepse me Zotin Gashi në një periudhë të caktuar derisa s'na kanë fut listë zezë Serbia na kena udhëtua ne, na, kena kryu punë. Tash jeni listë zezë, edhe ti edhe Milazim. Listë zezë, qysh me thonë listë e padëshirueshme. Non grata, non grata. Na u dasht me folë në Kosovë, këtu çka jem tu punu se ja, na, janë fillu me na thonë udbasha e kështu e punon për Vučićin e punon, u dasht me dasht me kallzue. Jo, po s'punoj për Vučićin, kum punu për Rugovën, kum punu 8 vjet në SHIK, më keni më ka çu SHIK-u në Beograd me marrë informata, kur e morën vesh ata në herë Edhe na futën lista, se s'kishe çfarë për shkak popullit këtu me, me tregue. Edhe, qështu sa drejt. Po, edhe që këtë tim, tim Shkupi, deshta me dalë të timi, edhe timi është i dyshimtë. Shpesh herë kam kështu mendime dhe iluzione, mendoj që në mos ndoshta Tim Shkupi punon për naj shërbim të huj. Dëgjo tani, unë, unë personalisht... Anglez, për shembull. 2007-ën, kur u shpall 2008-ën u shpall pavarësia e Kosovës, po, po 2007-ën, nuk du mi përmend emrat, jam lajmëru prej Londrës këtu. Para se mu shpall? Po, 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 ishte se duket Tadiqi ka qenë. Po, kryetar ka qenë. Kryetar edhe kam bo një investim në Amerikë për lobin serb atjene. dikun 500.000 dollar, dhe hapën një web faqe ato në save Kosovo me o në fund pikë org. Dhe që du me thonë se ne jemi shumë të fortë, vetëm që na duhet një farë kulture në debat me njerëz, unifikimi, po. mobilizim, se ne kemi mujtë Serbinë me shërbime. A më kupton? Edhe jam shumë krenar për këtë punë që e kemi bo ne, edhe Serbia nuk është aty ku jemi ne sot, edhe ne me disa njerëz që i kisha unë atëherë se i kom pas faqet ma të forta në internet, unë për 2001, 200, 300, 400, 500, 600, i kom pas free bloget, kur këto në Kosovë ende e mësojshin internetin, hishin u shajshin, merrshe informata pa pare. Merrshe informata pa pare, po e di që me do volonter që i kom pas të ekipit tem, e banëm faqen, e klonum faqen e tij në Save Kosovën, e bëjmë Save Kosova, org, e njëjta faqe, domethonë vetëm ne me njoft pavarësinë e Kosovës, Krejt e kundërta asaj çka jepshke politika e Serbisë, mirë po këto s'i kushtun rëndësi o vëlla. Ka ka njerë kur i kanë senet, për shembull unë kur e bëj një punë të atillë me mbrojt shtetin tem, e bëj pse e kam pasion, pse e dua, jo pse më pagu. Zakonisht sot shërbimet më shumë interesohen për çështje të krimit të organizuar. Për shembull është është i vetmi hoxhë beson apo jo, është i vetmi hoxhë që punon edhe me bitcoina. Me lezem. Jo, me bitcoina kum punu, është fakt, 30 bitcoina i kum pas. Nuk besoj që është i vetmi hoxhë që punon me bitcoin. Jo, jo, dëgjo tani, puna e bitcoinit se tash... Po, hoxhëllarë dhe... A është e bitcoini dhe blockchaini, blockchain. Fajde. Po se Jo, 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 Bitcoin dëgjoni tani. Jo, se timi, timi, vetëm po kjo është një fushë, një fushë vetëm pak. Jo, mora se vetëm pak, vetëm pak. Partive politike. Vetëm pak. Jo, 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 ka një informacion shumë me rëndësi timi ka një informacion me lazimi që që tha për fajde, se e ke përmendur edhe për shumë emisione tjera që ke thonë ka hoxhallar që po, japin pare me fajde. Po jo, po me fajde s'e pare, jo. Jo, jo, jo. jo. A ka hoxhallar që e pare me fajde? Kush për shembull? Do të ka. Me ku burë me sa do? A ka a ka me emër ajo që guxojnë sot? Po më ja, me emër unë për shembull e kam në etikë profesionale nuk përmend emra. Po për shkak të hetimit. Po më ka kallzu xhaminë se vendin. Jo, ja, prokuroria mirret me ato sen. Unë shpresoj që edhe organet e sigurisë i kanë emra. Në çdo qytet të Kosovës. Po për shembull pse në qytet vinë ata hoxhallar? Po shumë një pjesë është nga Dukagjini. Dukagjini kur thu Peja, kush? Peja, Gjakova, hen komplet, po gja Gjakova. Mos shkër më na i pështirë, s'ta i më na hup besullët. Po, edhe Afron ai pak. Edhe në Prizren ka. Prizren. Po, edhe Gjilani. Ka hoxhallar që japin po, pare me fajde se janë akuza. Janë janë dominant. Në Shkup ka Në Shkup mos folim për Shkup më me me Domethonë çështjen e çështjen e se domethonë fesë e kanë kamuflim. Domethonë sipas fesë islame është e ndaluar me thonë edhe kamota se jo veç fajde. Absolut është e ndaluar edhe me lujt futboll. Sa tre, a muj me të pyet diçka unë Po, po. A t'u ka afru ty ne me punu ty për BIA në Serbisë najkush? Ju asnjëherë. Kur? Hiç.